Katari i pasur pëndimon obliqin e vogël. Ndima që erdi nga ky shtet aziatik, qendrës kryesore të mjekësisë familjare këtu, po i shton edhe një kat e gjysmë më hapësirë të re. Ky donacion pritet ta përmirësoj gjendjen aktuale në shtëpi të shëndetit. 390.000 euro i ka dhënë donatori dhe 110.000 euro komuna. E angazhimi i Hakiut dhe Islamit ka qenë i vazhdueshëm, me donatorin ju e dini që jemi përfitues me të njëjtës familje edhe rëndgenin. Ky projekt ishte më se i nevojshëm për pacientët obliqës. Vërtet kemi pas nevojë për zgjerimin e hapësirave të infrastrukturës, një që edhe stafit kemi një punë të një teqme, e në veçanti qytetarët tonë pacient. Me këtë rast duhet falendruar shumë familjen bujare të Ahmedit nga Katari. Të ajnë nuk tha se ky investim do t'i ndihmoj stafit për të kryer punën më lehtë, por gjithashtu do të ndikoj pozitivisht edhe tek pacientët.